Ky është rapi taksimit, me një vjetërsi afro 400 vjeçare. Ndodhet pranë fshatit Librasht Katund. Rapi është shpallur monument natyre në dhjetor të vitit 2002, gjatë demokracisë për të janë kujdesur banorët e zonës. Rapi pas 4 shekuish është tharë. Bajram Kulloli, shefi menaxhimit të zonave të mbrojtura të qarkut Elbasanit, thotë se rapi është shprekur nga kërpudha e trakeomikozës. Për fat të keq, një sëmundje shumë problematike për rapin në tërësi për këtë lloj, duke përfshirë gjithë luginën e shkumbinit, bëri të mundur që edhe rapi i taksimit të mos ruajë dot në statusin, pra i u tha përfundimisht, ky ruan historinë e tij dhe është menduar që të mbille një dru i ri e rapi, thjesht për të përkujtuar, dhe më thënë, këtë histori që mbartë këj monument në atyre. Historiani Shaban Gjura tregon se pran rapit shekuj më parë undërtuan kanale vaditse, banorët të disa fshatrave, ndanin sasin e ujit që përdornin për vaditje. Ai është ndërtuar në një vend ku merr fund vija e madhe që quhet kanali i Rilës, që thuhet se është mbi 10-12 kilometra i gjatë, që nuk shteron gjatë gjithë verës, është me ujë të rrjedhshëm. Ka ndodhur kështu taksim, jo për faktin se paguën taksa, por për faktin se secila familje që kishte kontribuar për ngritjen e për hapjen vendin funksionim të këtij kanali, merrte pjesën e ujit sipas tokës, bazë të numrit të shtëpive, vendose edhe ajo që quhej gjerësia e taksës ose gjerësia e kanalit që do të shkonte në Gizavesh, lart në Long, që do shkonte në Librasht Katund pjesën në lart, në Librasht do shkonte në qendër apo do shkonte edhe në Dorës. Sipas historianit, Rapi ishte edhe një vend takim për burrat e zonës, të cilët ku vendonin dhe zgjidhnin mosmarrveshjet. Ai vend ngjelet i shejt. Gjithë fshati, gjithë komuniteti ishte i predispozuar që të ta mbronte dhe ta ruante si sytë e ballit, sepse me to kishte lidhur jetën, kishte lidhur ekzistencën, kishte lidhur bukën e gojës. Ishte vet kia ose vet lëndina ku pikeshin të gjithë burrat për të zgjedhur të gjitha keqkuptimet dhe mosmarrveshjet. Qoftë edhe fakti kur një familje nuk merrte pjesë në riparimin e kanalit, në bërjen gati për ta vënë funksion në maj, në 15 maj e kishin si rregull, ujtin në zona jonë duhet ta kishte në krye të arës, sepse atëherë fillonte edhe vaditja, fillonte edhe thatësira. Burrat aty zgjidhin dhe aty vendosin për gjithçka.